Thertoret nuk janë më një problem për AKU-n në Elbasan, por subjektet që tregtojnë nishin po. Drejtori i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit të Qarkut Elbasan, Firdus Kurti, thotë se dyqanet e mishit ende kanë problem, ndaj fokus i punës së tyre kanë qenë këto të fundit, ndaj ftoi qytetarët që për çdo shkelje të denoncojnë. Në mënyrë të përditshme dhe në mënyrë të herpasheshme bëjmë dhe marrim dhe informacion në drejtim të thertorëve. Deri tani nuk kemi pasur problematika. Problematikat ato që ne konstatojmë nuk janë tek thertorët, janë tek nivel të veçantë të cilët nuk thërin në thertore, sepse thertorët që kemi në qarkun e Elbasanit janë në standard, plotësojnë kushtet higjeno-sanitare, ashtu edhe tekniko-teknologjike, për arsye sepse janë të certifikuara dhe të licencuara. Tregtimi i produkteve blegtorale në rrugë është një fenomen që duhet të marrë fund më njëherë, pasi janë këto produkte që rrezikojnë shëndetin e konsumatorit.